Kurse mu më kanë dhënë 7000 lekë në muj. 7000 lekë për me jetu unë i shkreti, kur isha i vogël. Sa shu kam pas ca probleme familjare, edhe kam pas ca sikletet mia të familjes që i di vetëm unë, edhe mu shteti, që si na bëhet mishir, edhe mu shteti, rëpte më si bëhet mish, edhe mu shteti më ka pas dhënë 7000 lekë në muj për me jetu. 7000 lekë, asistencë, ndihmë sociale, 30.000 lekë plakës time, me 37.000 lekë në muj, neve tje asistenca këtu, edhe duan këta vota, këta legena, i gëre mos jepni vota fare, mos votoni hiq, asistencën. Dini foni për asistencën. Hajde më thirrni mu tek opinioni, t'ju digjeneroj të gjithëve. Më thirrni mu. Asistencë, ndihmë sociale, 30.000 lekë. Vin 30.000 lekë vje ujë. Çka kam hapun lavazhe? Ë? Lavazh, asistencë, 1 euro në ditë. Ç'a të bëjnë me 1 euro? Haj buk, t'jetoj, t'paguj dritat apo i gëre legena. 100.000 lekë të vinë vetëm dritat. Por, ore, shikni te asistenca. Ore, sa lekë është asistenca?